Vlerësimet tona janë se gjendja në përgjithësi e biznesit në komunën e Fushë-Kosovës po i përmbahet udhëzimeve që janë lëshuar nga institucionet qendrore dhe në këtë rast edhe fluksi më i madh i njerëzve që është në përmarkete, personalisht kam pas vetë mundësi që të vrej dhe të shtë, por sigurisht se po i përmbahet në rregullave për furnizim, do thotë duke kriju distancën në mes të njerëzve, por që sigurisht se ndoshta jo në të gjitha kjo ndodh, por në shumë të në rasteve të qytetarët po i përmbahen, do thotë këtyre rregullave, pavarësisht se sigurisht nuk jemi ndoshta shumë të kënaqur me formën se si ata po evidentojnë dhe si po arrinë që në atë kohë kur është e hapur marketi, është një fluks më i madh i njerëzve, ndoshta do të ishte një këshill dhe një apel i jonit dhe një lutje jonia që mos të shkohet në të njëjtën kohë të shkëlqejë një fluks më i madh i qytetarëve, por të shfrytëzohet sidomos tash kjo periudha e fundit kohore që ka lëvizje orare, do thotë i televizis mos të shkohet me numër të madh, por që të shkohet në mënyrë të reduktuar dhe gradualisht qytetarët që kanë vetëm ata që kanë nevojë të furnizohen dhe kështu që të krijohet një lehtësim më i madh edhe për vetë ekipet tona, edhe për shtabin, por në përgjithësi për shëndetin e tyre me të cilët ne jemi, do thotë sigurisht se jemi të gatshëm të ofrojmë çdo mundësi që është në dorën tonë.